Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Kohë gjatë u boqës kemi vajtë në atë burimin e frymëzimit që është Zadul Maadi edhe verzionit cilin jemi të trajthu. E sonte, vetë sa për me e bo një lidhje, po kam qef një temë me majtë e cila lidhet gjithsesi me edhe me ato që ka kalu edhe me ato që ka inshallah pritët me ardhë. Po vetë sa mos me humb fillin, në të vërtet për këtë temë kemi nevojë shumë në çdo hap të jetës sonë, edhe në çdo frym të jetës sonë. Kemi nevojë me marr modelin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Zotën një pjesë jo e vogël e projekteve tona janë në shërbim pikërisht kësaj. Allahu i madhruar e ka bë model të promovuar edhe model legjitim pejgamberin e vet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për neve. Qashtu që ka bo para prakesht se cilin pejgamber, modele dhe shembol për umetin e vetë. Të gjithë e dim që urësia Allahot ka dashtë që pejgamber të jenë të zgjedhun nga mesi i njerëzve edhe sigurisht që ajo urësi ndoshta është edhe e kuptushme për pjesën dërmuset njerëzve, ani pse bashkohanikët e pejgamberve kanë pas prirje nga njerë edhe me gjithë vrejtje. Mali hadhe rësuli e kullot të ame o e më shifil esuak. Qka o puna e këti pejgamberi që po hëngë ka buk edhe po hecka në për qarshi, sikur që ecim ne. Në të vërtet që kjo është ajo përparsia për njerëzimin, është avantajë i njerëzimit edhe është përfitimi, mundësia e përfitimit pikrisht që me emsu fejnë prej një personi i cili e thonë si kur te. Jo me emsu prej një kriese, nga se në kuadrë të vrejtjeve që i kam bo, ka qenë edhe leula unë zile me ahu, melekun fejekune me ahu në dhira. Pësë s'ka zbrit me te një melek që me qenë bashkë me te këshilues ose vrejtje tërheqas. A në të vërtet me pasqua Allah i madhruar qëfar do kriese tjetër pejgamber për njerëzit, ishkon shume pa logikshme, ishkon shume pa kapshme për neve, qysh me dit na, qysh merët abdesti, qysh falet namazi, qysh me dit na, qysh prishet abdesti për shembo, ose qysh me dit na, qysh është haresa, ose shkujdesja, ose servisezdja, sigur të këshum pas për shembo pejgamberin me lek. Kur s'këshum mujtë qëto gjona me imsu, neve na këshbo vaki për shembo, me haru diçka në namaz, ose me lën diçka mangët, ose me shtu, me lekut një gjo e tjilë nuk i kishtë ndodhë. Për qëfar arsye? Për arsye se janë kriesa shumë të përpikta. Allah i madhruar kuri urdhran me diçka edhe për diçka, ata e kryin ato me përpikmërit të plotën të gjitha aspektet. La ja asun Allah e ma e marahum, o e faalun e ma i umerun. Nuk e kundërshtojnë Allah në ate që i urdhran, por me përpikmërit plotë e kryen atë që atë me cilën urdhënohen. Kështu që zgjedhja që Allahu i madhruar ka bë, që pejgamberi me qenë njeri, edhe njëkohësisht shëmbulltyra e njerëzimit me qenë pikrisht pejgamberi që është njeri, është një përparësi e madhe dhe është një lehtësi e madhe për secilin njeri që me mësu fenë në mënyrën më të mirë dhe më të lehtë të mundshme, po një kohësisht edhe me mësimet me i pas shumë konkrete edhe shumë praktike. Pra, na e dim kush ka sa do pak informacion për faktin edhe për mënyrën se qysh i ka arë shpallja pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Të gjithë e dim se sa vështirë edhe sa rëndë u kanë me pranu mesajin, me pranu shpalljen, me pranu ajetet, kur ja ka pru Gjibrili, ose kur i kanë ardhë kështu, dhe më thonë, në ato format e shpalljes, që është janë transmitu. Kjo për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka qenë shumë e rëndë. Për çfar arsye? Për arsye se fjalët e Allahut të madhruar janë të rënda, kanë peshë. Inna se nulqi alejke qawlan thaqila. Ne kena me ta lëshu ty një fjalë e cila ka peshë shumë të rëndë. Madje edhe konkretisht, ka pas raste kur kanë qenë prezent sahabët kër i ka është shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe e kam pa në një farë mënyre e kam pa sa vështirë ka qenë për te pranimi i shpalljes.
Pra, si me thonë, kalimi i mesajit prej qielit, qoftë mirë drejt për drejt, në formë të frymëzimet, që e ka një pejgamberi sa më ka njerë në formë zilës, ose kështu me radhë, ose kalimi i mesajit në përmjet Gjibrilit, ose në çfarëdo forme, kjo për, ka qenë shumë e rëndë. Do thonë, pse se ka qenë transformimi fjalëve të Allahut nga, me thonë, nga nivellit qielor në nivellin toksor. E në nivellin toksor, kush ka qenë pranusi i fjalëve të Allahut, kanë qenë pejgamberët, se cilin në kohën e vetë. Pra, o konë vështira ata me e pranu. Në momentin që e kanë pranu, pastaj për cilja, kumtimi, aplikimi që e kanë bo, pejgamberët e kanë bo me shumë për pikëmëri, edhe e kanë bo me shumë për kushtim, edhe e kanë bo pa hezitim. E ka bo pastaj qatë mesaj shumë të kapshëm për njerëzit rëndant. Pra, na jemi dëshmitarë në bazë të asaj që kemi mësu edhe që kemi ledzu e kemi dëgju, që edhe sahabet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në situatat caktume kam pas ndoshta edhe keq kuptime të ajeteve të ndryshme. Aleikum salam. Peni i bardh, peni i zi, ose e ledhina amenu e lem jelbisu imanehum bi dhulmin, ata të cilët besuan dhe nuk e mbështollën imanin e tyne me çfarë do zullumi. Sahabët u shqetësuan, i thanë, ja Rasulullah, kush është prej neve që nuk banë zullum? E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju tha, nuk është qëllimi i këtyne zullumeve, çfarë mendoni ju, zullumeve konkrete dhe prej cilave friksoheni, por qëllimi është te shirku. A nuk e keni dëgju robin e mirë të Allah, tu i thonë djalit vetë, ja bunej, la të shirk billahi, inna shirke, le dhulmun adhim, o birë, mos i bën Allahut shirk, se shirku është zullum i madh. Pra, edhe sahabët kanë pas të lashe me i kuptu në mënyrë të pavarur, në mënyrë autonome fjalët e Allahut fuqiplot. Por ka qenë lidhja kryesore dhe më e mira, edhe më që i ka bosh shumë të lehta pastaj deshifrimin e kuptimeve, se fjalët e Allahut janë të qarta, na kur i lexojmë ajetet, për shkak se janë të qarta dhe të lehta, nuk janë enigmatike. Për që thatë gjithkush i mëson përmensh. Ma dje i mëson përmensh edhe ajtë që si audin kuptimin. Për me e pas parasysh që ka jem të folë. Pra fjallët e Allahot janë të leta dhe të qarta. Janë të leta për me u recitu, i njën dikosh, ose të u ledzu, i këndon. Po pastaj din me qenë komplekse, jo të komplikume, po komplekse, shumë përfshirëse në kuptim. E kur futet njeriu masanej në gjithat hapsirë të madhe, të cilën e hapin fjalët e Allahut fuqiplot, por një mendo është fështirë me u orientu, mos me kon, po shprejna me shpreje bashkohore, mos me kon qaj navigim të cilin e kam bo pejgambert e Allahut fuqiplot. Për neve konkretisht e ka bo pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi vesellem. Me qka? Me sunnetin e ti si të tansi, e të gjithë edhim se sunneti përfshin fjalët, veprat, pëlqimet, çka tjetër? A se dini çka përfshin sunet e a? Hajde edhe njerë, fjallët, apo, a jenë sunet, fjallët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është fjalla, veprat, po, pëlqimet, dhe më thonë çka ka pëlqy, tjetër? Ha? Miratimet. Qa s'ka do, sjellit. Po, sjellit tha, fjallët, pëlqimet, fjallë veprat, pëlqimet. Mirë, të pëlqimet janë edhe miratimet edhe aprovimet edhe jo, që s'ka dashtë e së sunet. Po edhe përshkrimi i ti, qoftë kështu ose ashtu, qoftë qka? Fizik ose? Khalqi e u khuluki. Khuluk, kujna i thojnë? Kujnë në kela ala khulukin adhim. Moral. Ha, dhe va thonë, kur thuhet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kishte flokt kështu, i kishte mjekrën kështu, i prindte thojt kështu, e sunet është. Kur thuhet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e përshëndeste dikën buzqeshte, i kthehej jo vetëm me fytyrë, por i kthehej me tërçenjen. Kjo është përshkrim moral, është çështo apo jo? Kur përshëndetej me dikën me dorë, nuk e lëshonte dorën i parë, përshkrim moral. Domethënë këtë çto janë sunet. S'ka gajle, unë e di që këto sene i dini ju, po nuk ishit përgatitur për me u përballë me pyetje. E qëllimi s'kemi ju nxonë ngosht, po qëllimi kemi e bo ma të kapsh me ato që ka po thamë. Me kretë që to, pastaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në mëson qysh me u orientu mrenda atyne
e kuptimeve shumë të gjana, shumë të thella, shumë përfshirëse të fjalëve të Allahut fuqiplot, si dhe aplikimin e ty në jetën tonë. Ashtë e qartë që ka thash deri së tash. Dhe më thonë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është shëmbëlltyra legjitime. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur çdo pejgamber para ti për umetin e vet, është shëmbëlltyra të cilën e ka promovu Allahu fuqiplot. Edhe ju ka thonë njerëzve, çka është zor për njerëzit, unë e kryj me pejgamber. E ajo pastaj bëhet e lehtë për juve njerëz të thjeshtë, akoma mirë se çkaç. Edhe ç'kjo është parafërsisht sa mujtha me përmledh faktin e përparsis të madhe që Allah i madhruar shëmbëlltyrën e ka bo njeri. Sa zorë na kish ardhë me dit vështirësit e agjerimit, tani lehtësit që vinë si rjedhoj e atyne vështirësive. Vështirësit e namazit, të pastërtis, të ujit, të ftoft, në kotë të vështirë, ose mungesës të ujit, ose plot të gjanat caktume, sikur shëmbëlltyra të ishte me lek, për shembol, ose qëtër shka edhe s'ka që kanë ashkon mendja, njerëzit zaten edhe të pa odhëzum të konë, e kanë lyp me laqe, nuk e kanë lyp diçka tjetër. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra ishte i këtill, edhe nevoja e njerëzimet në përgjithësi e muslimanëve në veçanti, duke qenë se ata e kanë pranu pejgamber llokun e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nevoja e tyne për këtë shëmbëlltyrë s'ka dyshim se është e vazhdueshme. Ne nga një herë, ne muslimanët, nga një herë sikur mashtrohemi me gjendjen tonë, mendojmë ose edhe themi se une do punë të fesë i kom kry, i kom marrë vesh, e ku marrë vesh besimin, e ku marrë vesh ibadetin, e ku marrë vesh sunnetin, e ku marrë vesh ato. Mirë po e vrejmë se jo rral në përballjet tona me problemet dhe sfidat e ndryshme të cilat i sjell jeta, me gjithatë nuk jemi të shfrytëzu, ose nuk jemi të shërby me modelin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Disa musliman e kanë marrë modelin në ato që ani pse ka kosto, po me gjitha te përmendimin tem është ma e lehta. Dukjen, anën formale. Sot, për shembol, me u duk që dok pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për një mend, ka telashe. Me gjitha te, është ma e lehta, ma e rëndë, që kjo sigurisht që është ma e lehtë. Pse? Po e marrë një shembol konkret. Ju e mundet, ose kushdo që e dëgjën këtë fjallë, mundet mi u dok banal. Po është i sakt. Njeri njëherë lëshon mjekrën. Edhe thot e lëshoj për shkak se është sunet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Tash sunet jo në kuptimin juridik, se ka mendime juridike që është obligim, se ka ardhur edhe me urdhres për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Po sunet do të thonë se është aplikimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. O çfarë veprimi, çfarë veprimi të vijnë më për këtë punë? Kur fare hiç. Po çto apo jo? Ka do veprime të tjera të cilat jo të vijnë çdo ditë, po vynë me dhjetra, ndoshta me qindra herë gjatë ditës. Që aty vynë me ndjek modelin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndashtë thuj në sabrin e ti, që është ndoshta për sfidave kryesore për se cilin njeri pa përjashtim, puna e sabrit, se është shumë kompleks edhe e prej çdo pore të jetës. Ndashtë thuj në vetë përmbajtjen e ti, ndashtë thuj në qetsin e ti, ndashtë thuj në heshtjen e ti, gjithë e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë fjalë pak. Ashtu apo jo? Një mezhles ja kanë numru fjalët që i ka folë. Thot, kur na fliste ndonjë gjë, i përsëriste fjalët nga 2 apo 3 herë. Për çfarë arsye? Për më i majtë menë më mirë. Apo? Ose thoshte, nëse zgaboj Ibn Mesudi radiallahu anhu, thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është se në ngarkon të shumë me këshilla nga frika se mos po mërzitemi. Do thonë, kretë që to janë sunete, edhe kretë që kjo është model. Po tash sot mi ju thonë njerëzve, sahabet kanë nejtë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe nuk kanë dëgju shumë prej ti.
kanë dëgju pak, po ajo që kanë dëgju për një mend, që ajo është për neve me vlefshmi edhe ma madhështoria. Që ato janë hadithet që i kanë shënu ma vonë tani, Bukhariu e Muslimi me ato kriteret e transmitimet. Dhe më thënë, që ajo është pasunia. Po me gjithat e pak ka folë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Ka pas frikë se mos po mërzitën sahabet. E mirë, sahabet sigurisht që kanë pas shumë dëshirë për me ndëgju prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po edhe ata e kanë apliku një model të sjelljes së tyre me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Që ka qenë? Respekti i skajshëm. Ka qenë dashnia e madhe. Në prezencën e ti nuk e kanë ngritë zonin. Kur ka zbrit ajeti i surës Hujurat, La tërfa'u aswatëkum fawqa sawtin nabi, wa la tajhëru lehu bil qawli, ka jahri ba'dhikum li ba'dhin, an tahbata a'malukum, wa antum la tash'urun. Mose ngrit një zonin në prezencën e pejgamberit. Mose ngrit një zonin më nalt se zoni i pejgamberit. Po edhe mos folni me fjalë në prezencën e tij, çush folni me njëri tjetrin, kur s'është ai prezent. Nga frika se mund t'ju shkojnë dëm veprat, ju t'u mos e marr vesh fare. Kur ka zbrit që kjo ajet, njëni prej sahabeve o mshel, o izolu. Edhe ka fillu asë në gjami, mos me dalë asë kurgjë, para me ndot ashtë na, për shemëll një njerit cilin jenë amësume e pa për ditë në gjami, për gjithë namaz në gjami, me po mos me e pa gjithë ditën, edhe të neset, edhe mas neset, qka në shkon mendja? Në shkon mendja që e njeri vëqë është shumë smutë, se s'ka mundësi e mi mungu prej gjami. E një të gjo ka ndodhë edhe me atë sahabi, edhe kanë shku e kanë lypë të shpia, jo ka thonë unë s'kam kur gjëtë keqe, veç ku për mu qapë ka gjithë. Se unë jam aji cili e ngriti zonin kur jam të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Aje ka posë zonin vetë të madhë kështo. Nese, pastaj është qartësu që nuk është qëllimit e ata njerë që e kanë zonin kumbus në mirë të natyrshme. Qëllimi është e ata që kanë munges edukate. Pra sahabet kanë qenë s'ka ishmërisht të edukum që thotë Ebu Musa el Eshariu, nëse zgaboj, thot, shumë e kom dasht pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, po qatë shumë e kom respektu, qatë që i madhërishëm mu ka dokë, sa që thot, kur s'kom mujt me e këqyrë edhe mu knasë të e këqyrë. Sot me më thonë përshkru, jesë kësha ditë me e përshkru. Edhe pytjet që i kam pasë, shumë pytje, shumë konkrete ndoshta kam pas pytje, jo asë i pytje të kureshtje së qëfar e kena na. Po pytje që i kanë mundu edhe në konë shumë konkrete, shpesh herë kanë nguru me abo pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që kam prit? Kur ka orë ndo një beduen, ata beduen nuk kam pas shumë protokoll, adhen nuk kam pas shumë regullat etikës. Jetën e kam pas qasisoj, nuk e në konë njerës të këqi. Kopi beduenve që Allah i madhruar, i lavdëran shumë në Kur'an, edhe ka për i beduenve që të regon se sa shumë munën me pas munafiklëk. Po kjo së është vështë të beduen, të është të njështë të civilizum. Unë menoj se nuk janë vështë katunartë, kështu që është të Allah, po janë edhe shërlit. Në din me konë shumë djelzum e kështu me radhë. Po qka është qëllime? Qëllime është se ata kur kanë arë për i largut, hala se kanë mësuat edukatën që është, edhe kanë shku ajeti Muhamedi, ajeti i biri Abdul Muttalibi, dhe pyti i kam po, ka thonë po unë jam. Unë du me t'i bo do pytje, edhe ato pytje që kanë bo, sahabet i ngzu se nështë të pytje t'i nkoni, jo të formulu me sa do të me edukat, po mundësia për me ndëgju përgjigje interesante ka qenë pikrisht aty. Qka po du me thonë me këte? Me këte po du me thonë në rullazën që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka promovu një kodeks me stirash edhe cilljes, sahabet e kanë thithë, edhe e kanë përvetsuat e njëtën e tyne, edhe pastaj fjallët i nkonë pak. Pse nkonë fjallët pak? Se ka pas mjaftueshëm edukim edhe me heshtje. E tash, a makalaj është me hesht, a me fol? Që e më mërmendja? Makalaj është me fol. Mazar është me hesht. Është e sakt kjo. Po, a makalaj është me fol, a me fol edhe mi aqëllu? Ja, makalaj është veç me fol. Se me fol mi aqëllu është ma vështirë. Po, du me thonë, kena alternativa për mos me thonë se, e po, ata pas kam fol pak, hajtë edhe na të flasim pak. Ose mi shku menja, edhe ka drejt, dikuj për ju, mi shku menja, mi thonë, po, jo, gjallartë vetë, po, na kalëzani që pejgamberi a.s. ka fol pak, e ju, pikrisht ju, po, folni shumë.
A është e sakt që kjo? E sakt është, qësh jo? Unë e këmë thonë, disa herë e këmë thonë edhe në gjami, për i kam besa se s'ka mojtë dërës 40 minuta. Shkurt ju ka kalëzu diçka. Kush për ju e ka poni ondër, i kanë kalëzu ondërën, e ka kalëzu komentimin me 2-3 fjali, hajte e valla. Ka pas me edhon një këshilë, të njëtë në gjo e ka bo. Po, tash na jemi në situatat atila që ka njëherë në thotë mendja, me elon në këtë punën heshtje, mas parin as jena pejgamber. E dyta, s'ka po vaki dikosh për i gjematit me thonë, valla, qatë shumë duhe dhe qatë shumë të respektoj që s'po muj mungit të të këshyrë, se si jem natë natë nivella, sa që e meritojmë, gjëzëse. Ose, mi arë dikuj marë me bo një pytje, edhe pse ndodhë, realisht, ndodhë. Unë kom raste kur njerëzve u vjen fështirë, edhe u vjen turpë me bo pytje. Po qëlimi qka ashtë? Qëlimi ashtë që në këtë modelin edhe shëmbëltyrën profetike, me i hapë rrugë njëtën tonë, edhe me e bo me e te i kalu nivelin e formalitetit. Me lonë me hinë në thelësi edhe në brendi se për një mendë shëmbëltyra e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka shumë që ka me në dhonë. Me në izgjith problemet, të gjitha ato problemet me cilat në përbalëm i njëtën tonë. Edhe pse neve na doken shumë komplekse, nga njerë na doken shumë të rana, nga njerë na doken të pati i kalushme, po, me që thate, të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për gjithë shka ka zgjidhje. Vesh na du të milon hapsire dhe si me thonë, me jahop derën për me na ofru ato zgjidhje. Qëto, sahabet kanë herë edhe fjalt edhe urdhnat, ja kanë shpërfil pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nështë të tingëllon që ditë shumë kur të them që shto, po ka ndodhë dhe tërën e dini që ka ndodhë. Në rastin e kërë njënë njësë me shku numre, që ka thonë pejgamberi të kompandër që këna me shku numre, kanë morë me vetën me stjera shë edhe kurbana për me i prej atje. Kur kanë mëri afer mekës, kanë thonë, ja sënë po shkojmë si vjetë numre, se qashto. Si rjedhoj e qasoj mos shkumje, respektivisht, si rjedhoj e qasoj nisje prej Medinës, arritjes dheri që aty, po edhe mos shkumjes në meke, ka lindë një gjojë madhe shumë në historinë islame, marveshja e Hudejbijës, e cila ka qenë formalisht jo shumë e favorshme për muslimat. O, qështo? Plëtë se në ka aty që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pranu, përshka këtë larkë pamësis. Edhe vjen hesapi tash, qka me po pjesë e marveshjes, si vjetë për juve, nuk ka umre. Këthenu. Mirë po këthejmë, qa do të me po, kur t'is është në umre me shku, qa t'y ku pengohësh që bëhet e pamundur me vazhdu ma shumë në umre ose në haqë, që dy të më liru për ihramet. E lirimi për ihramet nuk bëhet pa i shkurtu ose pa i hjek flokët në tansi. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju tha, po lirohen për ihramet se do të kthejemi mrapa, s'ka shkumje në Mekë, s'ka vizit qabës, s'ka umre. Hiqni flokët edhe therni kurbanat. Sahabet unalën tonë vesh po këshyren edhe kërkush jo që pëdojnë me e kundrështu urdhën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po të gjithëve po ju vjen vështirë, qysh bre, o nesëm me shku në Mekë, asëm po shkojmë, hajtë se nështë ta ndronë diqka, hajtë se nështë ta në lojnë, nështë ta del një aprovim, një miratim, një qelët një derë. E pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të e pa hezitimin e tyne, u mërzit shumë. Po kur i tha bashkëshortja e ti, unë Moseleme radiallahu anha, i tha, ja Resulallah, po mos falë me njerës, dilti thire berberin, leti hjek flakt. Edhe kap there kurbanin, edhe këshyre që shka me qenë efekte dhe për një mend, qajo veprim e përmysi situatën, e ndryshoj në tansi. Se kure pan që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i hoqi flokët, edhe thanë kjo punë pas ka morë fonë, po e there edhe kurbanin, e po qka me bona, ma të mesmë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me u boha, kjo është dëshmija të nërum lazën se të njerëzit jo rral vepra, puna, qëndrimi, konkretizimi, ka pesh edhe ndikim shumë ma shumë se sa fjallë, sa do mirë që t'jen të formulu me ato fjallë, sa do serioze që t'jen thonë, që pejgamberi kur ka folë seriosisht, edhe kur ka thonë pejgamberi sa vazhëm diçka bëjeni në formë urdhërore, që ka në nënkuptan ajo fetarisht? Obligim, farz, si të është urdhën, e s'kemi nëj ventil që e largon prej obligueshmërisë, do thëmë bëhet farz. E tash farzin me diskutu është
e pa imagjinueshme, mirë po, si janë situatat e caktume ka njëherë. E, kështu na e shohëm që jo rral, po menaj, e shohëm që rral njerëzit janë bind me fjalë, e shumë ma shpesh njerëzit janë bind me vepra, me sjellje dhe me qëndrime. Besoj edhe jo, edhe na, edhe se cilit prej neve, shumë na kanë folë, qoftë prindrit tanë, qoftë mësuesit tanë, hoxalart tanë, qoftë dikush që na ka bot davet, s'ka rëndësi kush. Po dikush shumë na ka folë, mirë po ma shumë se fjalë qka ka bo për shtypje, na i veprem, na i sjelje, na i gjest, na i kështu me radhë, se qështu e ka kje punë. E thash këta, kure trajtojmë qëtë temë, këtë temë s'ka fonë, me që ta keni parasyrë, që këtë tema e shëmbëltyrës, e shëmbëltyrës profetike edhe shëmbëltyrës më përgjithsi, nuk ka skaj. Se në gjdo gjo ka aplikem. Po edhe nevoja jonë është gjithsesi evident edhe e vazhdueshme për këtë temë, po kisha pas qef, dy sene mi pas parasysh, për neve shëmbëltyrë pa vrejtje, shëmbëltyra e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po pastaj mos me harro që edhe na jemi, e edhe duhet të bohemi shëmbëltyrë për të tjerët. Allahu i rujtë ju bekoft, o sallallahu ala nëbina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e teslimin këtira.